Mëse më rëzit se vjen, vjen, se krejt që shto kanë shku për një, sa për një vjet, mëse ne vjen, mëse për do parë mi bukë shkullet. Ishim vjen ka gajret, kë. Oj, nëne. Më në mërë vinë, thotë, me i mëmë. Ka, ka. O, kushtrimi, bro, faleminderit shumë, shumë, shumë për teje. Njerëz ka mund si kitë kushtrimi 04, edhe një zemër në qatë. Lejla, faleminderit. Ta është i vjen aja vajza. Ja, sush, baba. Lejla, faleminderit. Ka, ka. Pra, ditë. Me shumë, shumë koke, shumë për mëjke me qëndru me si? Me nuk shumë, asë ka, unë jam burnesh. Respekt. Se qatë të kopin dëri, ja e prishë ja më rej. Ja, o krej, jo, zëtë për i mirë është. Hajde, në nush pa dhe me ndirë, që më. O, mi ke bëfit me la. Vë nuk desh. Buz, ti hon që hon. Se hon e ratë që shtonë. Po të rezistru. Po du me rezistru, po sëmë po mëj. Ne, se më sa në. Buz. O, bëz mo. Se në lodha. Këta këta kam e rezistru këtu në... Kësi kam e rezistru e? Në playlist. Qërë në Instagram hajtë shkrujem? O se lombe me amore, një është 23 fitore i ko... Masëm vetë se kush jam. Uiii... Nësëm vetë se kështë. Sa deshta me vetë kush është, të sve vetë i më mirë heqë. Borimja po të kujtohet me që të videon, po ve... Une, në këtë dija njoj malësore, Borimin është një shok që edhe më supporton shumë. Bazë! Mazi që e kumë po që të videon, ja kumë që ati të parët. A janë shumë serios, që smirët me kësisene. Kush është ai? Një shok. Hajde njerë, lëru në funim! Këshyre koncentrat e une? Uf, uf. E lulli! Nërushi! Buz të hongë shë ho! Yes, o kushtrimo, bro! O, sarile, e hajle, o, apet pëgjë, o, kushtë. A ju shku u mush e fraves për mua. A qaj 5 minuta. Të hot zemër, o bro! Drop të eja, o kushtrim. O, zoti milioner të bëft. Bostanin se këta nemat e kësaj nuk të zonë. O, kusht. Pishkës të denerës, o bro, mersi bo. Allo, zdo me shumë me të faleminderit në rungëship. Faleminderit Luol Nita, të në... Faleminderit shumë o kushtrim. Faleminderit gjithë dhe njësë respekte, respekte, respekte. Malësore, mos u bërë nërvazë, se veç lojë është tja. Shëm ka bërë në nërvazë, heqë. Në lëkë, shërëm njësë. Heqë, së të manin. A të kris njërë. Heqë, së të manin, heqë, bërë. Tre. Respekte për të manu. Ne... Qa për ty? Qta shumët ka zaj tyve? Gutu, gutu lajke! U dhez njerës! Qa shka më të shkatru? O, zëtë malë, respekte, respekte, shumë për kushtrimin, o bro, ish kësë dhe njerës, o vloqë, ku faleminerës, shumë, ish o lajke, njerës, ma qëni që të skrin, kush e ka, ma qëni që të skrin, ka me postuë, ka me postuë, Faleminerës shumë, shumë, shumë krejtëve. A respekte, qysh ja ka marë lojen, o, se kom pritë. O, Efra, u shku
më mush ai për mua. Jo pa sharap, jo që të ashtë. Nuk pat, nuk pat ka qik por zut me mamor lujen, po ik. Oj malsore, oj malsore, janë të të respektuaj malsore. O, respekt edhe unë për ata, po ekstra është ku me mush për mua. Oj, jo, valoj që të është. O, pasha shpirtin e nonës, dyherë mi ka gjyta si pa... O, pasha shpirtin e nonës tonë, e u shku ekstra. Jo, shejtan. Dhe në gjujtim fillim, se se... Ka mujtë, se... Kë... Masi që ti mor lojnë, mi gjujti dyja si fishek zjarë, që janë ka 1900, plus syza, O ti s'po më intereson atë që i gjurë me vënesë, unë vjek kesë jo, për jo, ta. Jo, masa ne mi gjujti dhe me që i urim me fitore. O s'po më intereson, aj ekstra, o s'ku mus me mamë lujë e mu. Kur? O kështre më bro, mëse ha presionin, as depresionin, as presionin, kërës. O jo, nuk bi depresion për një lujë. Nuk bi. Unë bi në dashuri, so bi në depresion. Okay. E janë kësha zemë në ati. Hadje, ekstresh. O kusht. Po dhe mi bo ma shumë vinca dhe kota qesë unë e këtë screen. Kota qesë unë e këtë screen. O që të sotë mani që ta shtë që i zhivën të vejëshe me ekstrash edhe kazaj e në tyje. Ska me tronë me në mo me dujt me mu. O i rushi, a ki dorezën rushi? A i këtu rushi? A ki në dorezë, a në i sena, a i... A shtë rushi këtu? A ki një dorez në ekstrasht, në ekstrasht në dorez. A ki një dorez. Kamina, falemi njërës krejtve. O, vesh. Pas stres, fitoret ja morëm, kja po të tashka me talidhë zhivën, mund me ndodhë. A njësh! A ki një maj e dykosh e ekspens që të në ekstrasht me nëshuë, ekspens që në kishën faru. Hajde, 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 për tre, për tre, për tre. Aktivizim. Hajde, aktivization. Qekic. Mytne, mytne, më shëni përka... Gjuni, gjuni me qekica, se veç me qekica mune me nalë kushtin. O kushtin na e nalëm e Livanus. Njita, Selman, dhe si... Kusht pas stres krejt që e një këtë mësja unë një kërkujna, aman. Flutrej, flutrej, kush? Kushtrimi. Balina. Rëmë bastan. O, kushtrem, o, brudi. Ishtë kësë dajnerës, o, bro. Krejt me ma bani follow, krejt me ma bani follow, kushtin. Hej, në nushë ishtë këndë dajnerës. Ishtë kësë dajnerës. Ishtë kësë në dajnerës. Bravo. Dhe më thonë, ta përqafi zemën shqip nuk është bash, nuk përshtotë, shumë më zvitë. Shumë më zvitëronë që është të këmë thonë të hongë shë zemë. Ta mrej i luqken zhak, që është të gjermanishtë? O kusht, ata faqë që të hongë shë o kusht, faliminerës shumë piteje. Tap njerë, tapin tipen, hajte!